Përshëndetje, po paraqitemi nga fshati Nadakovci i komunës Vushtrrisë. Jemi te familja Abdurrahim Rustemit. Sot kemi ardhur me dorëzu çelësin e shtëpisë të re. Hajde, e gëzofsh. Tashmë veç jena në ambientet e brendshme të familjes të Abdurrahimit. Herën e parë kur kemi vizitu ka qenë në këtë gjendje. Jemi në fshatin Nadakovc të Vushtrrisë, Abdurrahim Rustemi është me bashkëshorten dhe tre fëmijë e dy vëllezër tjerë. Abdurrahim, përshëndetje. Përshëndetje, Qysh je? Mirë, a ke? Mirë, faleminderit. A mundesh me na fol pak për jetën e juj? Vallaj po se alelone për vete qëto në shpi të mixhës jam tu jetue, që nja pi që u shku jashtë na ka lonë qëtë shpi, edhe qëto e kena i di çka pak se u qa normal, qa nejna për mas krejt u qa, na ka nimu kojshia, e kom drejt qysh kom mujt, po problem shumë se edhe Po na hijnë mete shumë s'po na lojnë rahat as me flejt as kurgjë. Folna pak për jetën e e juve treve. Tre vëllezër. Qysh e keni kalu fëmijërinë? Qështu baba na ka lon jetim herët. Ka vdek? Nona mu ka zhduk në luft. Po ka dek e ka myt ziti tu punu. Babën? Po. Para sa vite? Nona para nja 23 vjetë po pra qështu. Jeni kon vegjël? Po të vegjël jena kon. Edhe ta ishe nona nuk pat zhduk krejt, na me të vogël. Kështu ka pak po punojna kush po na thirr. Nona është zhduk në luftë? Në luftë po. Edhe s'keni informata? Jo, s'ka kurgjë. A keni edhe një motër a veç ju tre? Po, e kena edhe një motër. Qysh keni jetu pa babë, pa nënë? Vallaj boll vështirë më qene, se na ka lonë herët, edhe s'kena mujtë kërka, m'ja donë kurqysh hiç. A ju kanë nimu fshati? Po, na kanë nimu, po, na kanë nimu rregullisht. Kjo shpi e mixhës? Po e mixhës. Çfarë moshe ki ti? Unë a 34. Ti je ma i madhi? Ja, ja kjo e ma i madhi. A je martu? Ja. E me punu? Po në ka po më në vëtëllë, në ndërtimtari kush po na thirr herë, po ka herë s'po ka. Me punu basi ale rregullisht punojna, po nuk më nja del kurqysh se që për shembull shkon punon, çka çka ki me punu, qa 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 të more qa i merr kejt do të jetë fëmijëve jo naj truar që qështu diçka. A keni bo kërkesë në komunë? Vallaj kena këqyr gjithë ka be baci Aleri edhe për social e sene, unë social pa hala s'kom marrë kurrë. Çfarë moshe ke pas baba kur të ka vdek? Baba më ka dek baci Aler dikun ka 32 vjet, 3. Ti çfarë moshe ke pas? Unë e kom pas 10 vjet. E, sa vjet i ke ti? Unë 39 tash kam. 39. A je kon i martu niherë jo? Ja. Pse? Se ti vjen kësmeti baci Aler. Dhe ti vjen kësmeti. Inshallah. Besnik ti? Unë i kam 29 vjet baci Aler. Qështu... Me çka po merresh? Tu punu ka pak, qështu kështu në firmë për katën. Jam ja që një gru, jam ja palu. Qa me bu? Jeni rrit bashkë. Bashkë, që se na do për bacene, hec. Sa është e vështirë me jetu pa babë pa nënë? Jo, është shumë vështirë, bacene, shumë. Shumë është, shumë, se unë që qapi shumë dhe rasti që tash, që i dojnë prind e sene, unë s'kisha mujt as me do as kurgjë hiç. Unë veç me pas babën, s'kisha desht ma shumë kurgjë hiç, ose veç nonën bile. A ke kujtime të tyne nëse? Kam baca Halil shumë. Shumë kam. Pse pe man dorën shtë që? E kom vra. Të punu? Po. Na kena ardhë me jau ndërtu një shpi. Faleminderit. Faleminderit. Keni me nejtë bashkë? Po. Edhe masi t'ju bëhet shpia, po? Po. Pse? Kalojna mirë baca Halil, a po kupton, nuk kena kurrë telashe, as kurgjë hiç, kurrë s'jena da hiç. Pse je i mërzitur? Po doj baca Halil, qështu, s'pe ni vetën mirë hiç. Jam munu, gjithë ka jam munu. As jam shku me marrë kurrë social, se kom thonë, Nuk marr social deri sa punoj, a po kupton. Jam munu gjithë qysh, m'ja dol, një ditë jam konë aty në social, tha hajde mas një 15 ditë, e këqyrëm ta bujmë një social, tha pse s'je ardhë ma herët me kërku, po thash që mordë, thash unë s'muna me ardhë me kërku social, thash, se thash kur të marrën me socialin, unë nuk muna ta ishe as me punu as kurgjë, unë jam munu deri që ta Vetë shtë m'ja dole kom po se s'po muna baca Halil kurqysh hiç. Na shpijën po jau bojmë. Faleminderit shumë Allahu shpërbleftë. Inshallah keni shnetin e e marrë. Këtë shtëpi na pe nisim është në bashkëpunim me Kuvendin Komunal të Vushtrrisë. Komuna participon me shumën prej 8.000 euro. Pjesën tjetër? Ka për një dhe më shumë dhe 155. Berati po thotë një dhomë ma tepër, ma madhe janë tre vllezër. 10.000 euro i merr Misimi, 8.000 euro Komuna e Vushtrrisë, pjesa tjetër, shpaloset lista e donatorëve kur bëhet dhurimi i çelësave kësaj shtëpisë. Okej, për hajr. Faleminderit baca Halil shumë, Allahu shpërbleftë. Për hajr. Shumë faleminderit. E gëzofshi. Faleminderit për hajr. Për hajr. E gëzofshi për hajr. Faleminderit shumë. Për hajr. Tashmë veç jena me vllavin e Abdurrahimit Besnikun, apo? Po, Besnik. Besnik, një ndryshim i madh ku jeni konë tu jetu, ti je konë edhe herën e parë, po. kemi ardhë në vizitë. Një dy fjalë pak ndryshime. Vallahi unë jam shumë i kënaqur. Tepër jam i kënaqur për këtë shpi. Edhe Allahu i shpërbleftë të donatorët, kush ka kontribu. Bacën Halil, komunën. Unë jam shumë i kënaqur. Se ku kina jetu në atë, u kom pak shumë shtirë. Tepër shtirë u kom. Se kina itë shumë. Sidomos pi meve, kur s'di qa me bu një gjë, qysh duhet. Po unë edhe herë po ju thom, Allahu i shpërbleftë, krejt donatorët. Kush ka kontribu, kush u çu me na nimu, Allahu i shpërbleftë n'atë dynja e në këtë dynja. Unë po nejshtë nëpër katun kush të më thirrë. Jo me ja çu naj dru, jo me punu diçka shtë punë fizike. Po vallahi, unë apet po ju them, Allahu i shpërbleftë të donatorët kush ka kontribu për këtë shpi. Unë për veti jam shumë i kënaqur. Sidomos e për qata fëmijë, qata sa bijën e jam gëzu shumë. Se e di tash ku janë e ku janë konë. Po, tash s'po foli veç për veti. Po unë jam i gëzu shumë, ma shumë jam për qata fëmijë se për veti. Se unë jam rrit, a pe din, unë jam rrit, jetim pa babë pa nonë. Po tash në vjet tynve, jam konë tu jetu në kushte të shtira. Po apet sa apet unë jam shumë i kënaqur me këtë shpi, dhe Allahu i shpërblej, i shpërbleftë të donatorët. Kush ka kontribu për këtë shpi. Na një falënderim të veçantë e kemi për Imer Misinin, i cili ka dhuru 10.000 euro. Ja, ato Allahu i shpërbleftë Imerin. Amin, jemi në bashkëpunim me komunën, ata kanë participu me 8.000 euro, pjesën tjetër janë donatorë që i bojnë publike. Dhe ata Allahu i shpërbleftë. Amin. Allahu mos i hup. Amin. Besnik, për hajri Faleminderit shumë. Inshallah e Shumë trashëgoni. faleminderit. E na po e lona me pamjet e shtëpisë tre, bëmirë Zoti. Shumë faleminderit ju. Faleminderit. Allahu ju shpërbleftë. Amin.